Kjo është sa Gjesti 1,50 m ta rrehi. Ku të mashinën e një 1,50 m, provojni ajo keni fortën, se ndoshta të njeni ka 2 metra këtu. Si kalove, a je mirë? Këshyre, a morët veshë çuna? Ku të shifni në një si puna e Gjestit, bjerini, se ja keni takatin, a kupta. Bjerini, myteni. Ati kur ta shifni në një të vogël, e keni prej meje, amanet, ju të lagjes. Qoftë se ja keni forcë dikujna, myteni. Se që ashtu e pas ka burrnia, me e myt ma dobtin. Qa me po? Ma shumë s'kom qa flas, se s'më tako as me fol, po... As nuk jena të fort, se ka dhe ma të fort se ne, s'jena as të paprekshëm, po të bëj bej gjo. Po ta them me burrni, këtu mrapa kamerës i kom të në shokët. Ce na ka bon ajo non, kur dora jonë rre dikon ma të vogël s'kena. Kur, ce na ka bon nona? Kur, edhe na kanë sharë, kur i kena kap, janë konë ma të vogël, qa me i bo? Ata që i kena shtina në dorë e dini fort mirë, janë konë, sa ka pas ai BMT-ja, sa ka qenë i gjatë ai? Robt edhe herë sa Jozi. Ai, i madhi. Për nder të familjes, re sa nuk ka mo, o konë 4 metra. Lesja jonë një 10, i fundit të konë dikush tjetër, edhe ai ish 4 metra. Qafën që kaq. Atyne po e meritojnë. Ata po e meritojnë me ju hi stopc deri nesër. Po t'i bish njerit për i loj edhe ka ta hap derën, do me thonë, krejt pa menje, ti ta hap derën e me tash, plaga këtirës, pa ato e bon kush, to nuk është, gjithsesi janë çështjet e tyne, ata e din, unë po flas opinionin tim që ndodh. Mirë s'ka bo. Edhe unë kur ta shoh, kam qef me ja thonë ja dy fjalë si kur ata ti Jozi, mi thonë që s'ke bo mirë. Kaq. Kemi këtu me sha njerëzit e me bo. I din vetë punë të veta, a më kupto. Na po flasim se po thoni ka hedh kryqin, nuk e di. Nuk e di çka ka ndodhur. Okej. Aja ka hedh atë varsën aty te pishina kur ndodhi. Ti kish ra aty si burrat, po ti qa po pret? Ta kish kap aty të sy, i kish kishin rrehet në sy më sy të paktën. Vlla, qa bona? Si jeni? A kuptar Arkimetin, të paktën aty, po jo tash në atë lloj mënyre. Nuk ka shiko, nuk është ideja me ja ka çu shpirtin ma i hunë edhe me i ra. Se shive, gjonat shifen ndryshe si që shoh unë. Unë ashtu e mendoj, mi ra i fëmije i burrë metra nuk është e hijshme as nuk ka tregu burrni për mendimin tim. Tash çdo kush ka mendimin e vet, do thonë mirë ja boni, do thonë ishte pak, po mirë, ju e dini atë punë. Po ja thon vetëm i gjo. Unë kur ju paralajmëroj, del çdo gjë, se nuk jam kot se kaq vite në rrugë, kam eksperiencë në rrugë, eksperiencë në rap, e për këta ropshira kam rryma me bollek. Po ju them vetëm i gjo. Mos e nënvlerësoni Kosovën, se nuk e dini çfarë burra shko atje. Atje janë burra lufte, nuk janë burra kurva si këtu, që i gjujnë i fëmijë. Atje ka burra që kanë pa plumin para syve, kanë pa masakra, kanë pa beter me sy, mos i nënvlerësoni. Se vallaj ka burra Kosova, si pasha besën, 50 burra të rrëzojnë shtetin, jo mo i njeri më ardhë. Mos i nënvlerësoni kosovarët, vëllezërit tonë, se jeni të bon gabime. Mos harroni. Vallaj ka burra e do vllazën që njoh nga Kosova që pasha ke ditë midis Tirane vinë të qinë robt e shtëpisë kush do t'jesh ti. Se unë i njoh shumë mirë. Mos bëni kot, jo po mos. Ka burra rrafshi Dukagjinit i Pejës nga është Gjesti që ju habitin çfarë burra shka. Unë mendoj që ky djali Jozi që e ka bon gabim, se i ka mshel derën vetës, karrierës vet. Se i ka, s'ka pas pse mira, i ka pas me bo koncerte, me bo lek, me dal koncerteve, e ka mshel një derë shumë të madhe në Kosovë, ju nuk e keni iden që i ka bo vetës. Në Kosovë me hi, hin për kufi. Gjojtë që po ju thëm, po s'ka lesh kufini. E cep Mitrovicës, ka burra Kosova se qinë robt e shtëpisë e të futin plumin e se habitesh. E kanë luftue ata burra sy me sy, na s'kena pa luftë se 120 vjet. Na dim me të nu maskën e me të vra mas shpine, e me të bo atentate mas shpine, e me të thirr në tavolinë, hajde ham bukë e me të fut plumin. Na qëta jena na. E me të ra në pabesi, e me ta fut plumin në pabesi. Na këto kena tregu këto ky brez. Që ky shekull këtë ka tregue. Që na të ftojmë në shtëpi, hajmë bukë, edhe.